qendra për pastrim HZ Company nga Gostivari. Është servis për pastrim më i madhi në qytet dhe më gjërë. Qendra e pastrimit HZ Company ofron këto shërbime: pastrim kimik të tepihave, pastrimin e orendive shtëpiake, pastrim kimik të automjeteve, pastrimin e zyrave dhe objekteve afariste, ekip të besueshëm profesional, garanci të shërbimeve, makineri bashkëkohore të markave të njohura europiane dhe mbi të gjitha transportin gratis të tepihave. Qendra për pastrim HZ Company u jep jetë tepihave dhe orendive shtëpiake. E gjeni në afërsi të stacionit Hekurudhor në Gostivar, respektivisht në rrugën Mara Ugrinova numër 42, në afërsi të fabrikës Gotex.